Deputeti e Partisë Demokratike në rrethin e Tropojës, Mimoza Hadarmataj, vizitoi familjet në nevojë të fshatrave Bujan, Margegaj, Kërnaj, Lugan dhe Komun Tropoj. Ajo tha se gjendja e shumë familjeve tropojane është në një mjerim të paimagjinueshëm, ndërkohë që një pjesë e familjeve jetojnë në banesa të dëmtuara. Bashkia po bën maksimumin, por është e pamundur nëse nuk ka mbështetjen e qeverisë. Emergjencat civile duhet të kenë në dispozicion një fond posaçëm dhe të veprojnë me shpejtësi. Unë i bëj thirrje edhe nëpërmjet jush, me që ju më pyetët, edhe ministrit mirëqenies sociale të vi më shpesh edhe të vizitoj këto familje në nevojë, sepse ka projekte sociale të ndryshme për fëmijët, për gratë, për edhe për familjarët, për streh dhe për projekte të tjera. Pastaj janë në një traumë sociale, kjo familje po përjetojnë një traumë sociale. Hadarmata ishte edhe në familjen Toska, ku banesa e tyre u shkrumbua ditë më parë duke lënë në mjerim 10 anëtarët e saj. Familja është në gjendje shumë të vështirë, 5 fëmijë janë. Do përpiqemi t'i ndihmojmë edhe më shumë se sa për ushqime, këta kanë nevojë edhe për streh. Është emergjenca në maksimum, pasi janë gjithë ta familjarë, nuk din ku të fusin kokën, përveç se është djeg gjithçka. Sipas deputetes, në mbi 2 vite gjysmë qeverisje nuk është marrë asnjë mas apo program konkret qeveritar për të ulur varfërinë e të skajshme.